një botë kuptim islam, vdish njëri, edhe hengjit me knajsi, i dërgum veprat ke i madhi Zot, i qofshim ati i falë. E dërgun veprat mira. Zoti i tha, shujni ato, bëjni plur. Dhe ato tham, se i madhi Zot, tha, ky person si ka bo për muat, qkoj t'i gjej për ate që i ka bërë. Prandaj vla dhe motër të begatoft i madhi Zot, vepra mirë, bëhet liva gjithillah për irt madhi Zot. Kurani thot, inë ma, në të imu kum liva gjithillah. Kur së tregon që ndimohet fukaraj, ndimohet i varfri, jetimi, ato që janë kapur robër. Pastaj thot, inë ma, në të imu kum liva gjithillah, ne ju shqem juve për izat Zotit, për knajsit Zotit. Është tur të bëj njëriu vepër për njëriu, o shumë i vogël njëriu sa ti të bësh i vepër për jertë ati. Së do të me e bëhë kur. Vepërët e mira bëhën emrin e të madhit Zot. Dhe kërë ja qojnë e njëjtë, vepërët e mira thotë kthejnë në pluhur, thotë i madhit Zot, po pse? Ato janë vepërët mira. Tha si ka bëhë për mua, ti gjej për ato cilët i ka bërë. Kurse, kur vdesi person tjetër, i thot Zoti, shtojani edhe këtë të mirë, shtojani edhe këtë të mirë, shtojani edhe këtë të mirë. Dhe i thoi nëngjët, i madhi Zot, po kjo si ka bërë? Tha si ka bërë, po i ka pas njetë, po si është donë mundësia me i bërë. Këto mendime, këto njete, këto qëllime, po thot Zoti i diun. Unë e kryova njeriun dhe e di se çfarë mendonë në vetë vetën e ti. E di njetin që ka dhe qëllimin. Vë nahnu. Aqrabu i lehi min habli lëvarit. Tha unë jam ma afër të njëriu se sa i vetë, se sa damari kërësori që ka këtu në qafën e vetë, që është i lidhë me zemrë. Pra Zotë i Gjithësis dinë çdo gjë për njëriun, jo vetëm për njëriun, po për çdo gjë në këtë univers, edhe jashtë këtij universi.